Rritja e numrit të pacientëve të shtruar në spital nga koronavirusi ka mbushur spitalin infektiv, ndaj për përballimin e fluksit në ditët dhe javët që vijnë. Ish sanatoriumi do të kthehet sërish në spital për të sëmurët me COVID-19. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manasirliu ka inspektuar përgatitjet e fundit për pritjen e pacientëve në spitalin COVID-2. Patjetër që spitali Shefqetëndrojë që është i përgatitur në të gjithë aspektet për të trajtuar pacientë me COVID-19, plus edhe me një strukturë të dedikuar dhe me kapacitetet të shtuara për sa i përket terapisë intensive. Personat me probleme me mushkëri që janë trajtuar tek sanatoriumi deri tani do të transferohen në ambientet e ish kirurgjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, e cila ka edhe një kapacitet për 125 shtretërish për pacientët e prekur nga koronavirusi. Drejtori i Spitalit Shefqetëndrojë Perlat Kapisyzi, duke u nisur nga eksperjenca e parë, u shpreh se stafi është i përgatitur për të trajtuar raste të tilla. Në spitalin infektiv janë të shtruar 85 pacientë, nga të cilët 10 në terapi intensive dhe 4 të intubuar. Në dispozicion të prekurve me koronavirus gjithsej janë 500 shtretër në 4 strukturat spitalore.